σλαβό με δόρ. Όψε σλαβό με δόρ, όψε σλαβό με δόρ. Tu vis ma frei, moje moje hole, a do tu vis ma frei. Mirë se u kemi gjetur, e kemi qenur kështu këtë mbrëmje sot, traditën tonë show. Jemi me një qytet në fakt, për pare se tregoj se ku do t'jemi. Një mjeshtër i madh që i këndon vajzave të Shqipërisë nga Veriu Mjuk. Një javë para këtij spektakli ka kënduar vajzave të Përmetit. Kujt i këndove sot Bujar? Dibrës bukur, Dibrës mikpritse, Dibrës bujare. Vajzave dhe gjërave të Dibrës? Dibrës son të dashur, Dibrës të burrave trima, të burrave të besës, të burrave të cilët na kanë bërë kuvende, të grave të bukura, të grave të mira, të atyre grave të cilat janë aq mikpritse, por mbi gjitha të Dibrës, e cila traditën e ka në deja. Dibra nuk ka nevojë për shkollë, për traditë e kulturë. Afrohemi, dashur? Afrohemi, do të prezantojmë të ftuarit asnjëherë si kur, nuk e kemi pasur, si sot nuk e kemi pasur kur, në fakt të spektakl të mbushur me kaq. Po prandaj thonë Dibër. Dibër. Kemi kënaqësinë të afrohemi dhe të prezantojmë panelin i cili është plotë për plotë. Plotë për plotë, falim dhe. Falim dhe. Unë jam shumë nderuar që së pari të prezantoj profesorin tonë. Profesorin tonë nderuar, i cili ka qenë gjithnjë i pranishëm tek ne, është nderi madh që është nderi kombit dhe i kemi në krye të tavolinës sot, të kësaj tryje zotë të sofrës Dibrane, zotin Bujar Kapeqiu. Kënaqësi që jeni. Mirë se erdha, dashi im. Në dy pozicione bashkë, edhe ke Tirana, edhe ke Dibra. Artist i përmasave giganteske, do të thashë. Giganteske. Profesor, është okej, besoj? Rëndësi ka, mos i thoni giganteske, ose të tjera, ose tjera. Mjafton thoni Dibran, edhe unë kam kërë. Mrekulli, mrekulli. Mrekulli. Kërëndisht, unë uroj organizatorët në këtë formë tepër originale të krimit të këtyre qasën gazmore, të qasën e festive, dhe naturisht kam kënajsin si pjesëmarës në këtë natë, por edhe si kryetari shoqatës Bashkësia Dibrane, që si shoqatë organizon dhe është edhe pjesëmarëse në shumë aktivitete artistike. Kjo më bën që të gjithë pjesëmarësit kanë një kënajsi sot, sepse do t'jetë me traditën Dibrane. Edhe unë kam kënaqësi këtu që jam një vizë dy këntarëve të famshme të Dibrës, Vera dhe Liria. E në tonë dhe vetë, Bujarë, se qëfar kënaqësi është të jesh pra Verës dhe Liris. Pra, pra i dashtur, pra i dashtur të da bëjmë pak i jepe merë në të dy, se ne dy jemi a dash. Me lejën e panelit mrekullueshëm, jo krenar, po na e bën dhe ne të kollajshme të flasim dhe të qeshim dhe të themi ato fjalë, sepse ne i dashtur kur kemi fol bashk, të kam thonë bashk me Albanën, çdo gjë është interaktive. Asgjë nuk është bërë me plan, asgjë nuk është bërë me skenar, çdo gjë është bio. Siç jeni ju, të bukurit e Dibrës bio, jemi dhe ne që ju shoqërojmë dhe me këtë panel mrekullueshëm, me këto goca dhe djem, sot me veshje kombëtare. Është kënaqësi dhe që përbënde vajzat dhe djetë që janë këtu, është ansambli, një nga ansamblet më të shquara të Dibrës, që ka një aktivitet të jashtëzakonshëm, jo vetëm për festivalin në Shqipëri, por dhe me çmime ndërkombëtare, është ansambli Aziz Dreu. Dhe jam i sigurt për pjesëmarrësit ju do të shikoni se çfarë fistinkrie, çfarë gjallërie, çfarë force kanë vallet
e këtij grupi. Natyrisht duhet përmendur ai që e drejton këtë grup. Jemi te Zoti Andreu. Avdi Andreu. Mirë se ardhi ndërruar. Faleminderit, mirë se ka. Mirë se ka. Bujar, profesor më fal, po të shkëpus shumë pak. Zakonisht unë me Bujarin prezantojmë të ftuarit. A mund t'i prezantoni ju sot? Jemi në një panel me mjeshtrat ndej. Ose, bujar për bujar. Këtë drejtën morale. Jemi ftuar dhe dua. Jemi ftuar, por jemi ftuar në deri. Po, dhe nuk do të hyj ke racioni i moderatorit. Okej. E mor bujar. E kam bërë kaq herë me çudi. Sot jemi ju ata që moderoni, që drejtoni. Falenderojmë shumë. Dhe suksesi do të jetë pikërisht nga drejtimi juaj. Faleminderit shumë. Me suportin tuaj dashur bujar. Në krah, një zonjë e madhe, Liri Rasha, mjeshtre e madhe, por njëkohësisht mbani edhe titullin kalor si Skënderbeut. Ne jemi shumë të nderuar që ju kemi sot këtu. Unë kur e nisa rrugën time si këngëtare, nuk kam menduar të marrë çmime të mëdha. E kam nisë thjesht nga dëshira për të kënduar. Atje ku kam lindur, fillimisht kam filluar të këndoj në përpem, me zësht e malit, sepse jam një malësore, vinë nga një fshati thellë i Dikës. Mirë po, publiku i mardashësi më nderoj me këto tituj të mëdhej. Plotësisht merituar. Faleminderit shumë. Unë jam shumë vështirë ndigjusin tim, spektatorin tim, e dua fort, nuk kam të bëj pato, nuk kam që bëj pato fare, Këna ka të ba, ato jam një hish, ato më kanë ngritë dhe i këtu, dhe i dua shumë, e i buroj gjithë të mirat e botës në familje. Faleminderit. Ju doni shumë publikun, por dhe publiku ju do shumë. Nuk ridot pa ju. Faleminderit që jeni këtu. Një tjetër mjeshtre e madhe, Vera Laçi. Kënaqësi e dashur që të kemi këtu. Më vjen shumë mirë që në këtë panel burra është fort, janë këto gra zonja. Vera, zëri yt shumë i bukur, vjen tek ne me shumë dashuri. E dashur, në dejet e tu, rrjedh me sa duket dashuria për këngën? Unë thartë, babaj më thoshtë që ti i nga në nësëtënde, pasi unë kërë të danjosu se i kusë më reha kjo rotë. Edhe them se aty e në gejmë dhe e vazhdova me shumë pasion, me shumë dëshirë, duke vjekur gjithëto artista të mëdhej që Dibra në fakt ka pas më thënë shumë, po të nërosh nuk janë për arsyet e ndryshme nuk janë sotum, por që janë shumë. Unë ka pas Përveç dashuris që me sa duket ta ka përçuar nëna me gjakun e saj, ke pasur idhuj, ke dashur një këngëtare që t'i ngjash asaj, të bësh si ajo? Në fakt kam pasur, unë i doja të gjithë këngëtare të dhivë, se ka qenë shumë të mirë në fakt, dhe në dhivë të thuar që kush është një mirë. Rapsodi, artisti, poflit, Zizdreu. I madhja, Zizdreu. Ari Vladi, një është rima artisti vektuar, i fazë dhe soshëm, i djeri që rinsulla. Janë shumë faktë sa një nuk i kujtoj, por që kam edhe këtu i kanë, janë të gjithë këto artista. Liri e Nëcajen, që unë i diqja në shumë vëvëdhe dhe në shumë dashuri, e në fakt i dhullini që unë, unë kam thonë dhe në të listi edhe në fakt, dhe në dua është ta nuk këtë këtë disësi, por që ta them tani i dhullin ka qenë Liri Rasha. Dhe sot, jeni të dyja krah njëra tjetërës, nuk kam më bukur. Vjen shumë mirë që unë jam tani, asë ka menduar që do marrë një herë ose dhe jem në krah që rjesë kur isha unë në vogën, sëpse e disha, para të televizori të vogër, kam qenë, kemi pak diferencë, dhe ajo unë ke qenë shkollë të mesme dhe unë e vogër, e diqja me shumë dëmëndje të madhe. Dhe në avje shumë mirë që jeni dy mjeshtet të ndaja së të Bujar, do të... Po, profesor, po.
kur këndon Vera, një ndamam stilin e Verës. Ato Vera me Vibrës? Ndje grotësi, ndje qjellin e katër, ndje grotësin e djellin, dhe zëri i Verës është kjo. Por njëkohësisht, kur shpërthen liria, ndjen pikërisht lirin, atë që kemi kërkuar. Bravo, Cilësi të jashtëzakonshme të artisteve të dimrës. Faleminderit profesor. Bujar do të marr edhe pak momente, do të ta lëm ty në kuvendin e burrave të merresh me burrat. Një tjetër mjeshtre e madhe. Zonja Saje Poleshi, shumë kush e mban mend në fakt që ju keni kënduar, i keni dhënë shumë dashuri këngës Gjibrane dhe sot ne na vjen mirë që jeni këtu. Faleminderit. Të falenderojmë ne që je këtu me ne sot. Që shtetë. Edhe unë e kam ftuar, e kam nisur karrierën time, se më kam një zanat tjetër, kam një zanat humane. Ju keni pritur bebe. Kam një zanat shumë humane, unë kam marru shkollë në mesme mjekësore, jam i mirë nga në Vlorë, për ndimës mjeke, dhe 20 vjetë kam punuar në mjekësi. Po një kësishë kam pasë dhe pasion muzikën. Jam aktivizuar me këto qërë shkos mesme, jam aktivizuar me koncertet që jepshin të shkollat e mesme dhe unë kam zonë venin në parë si këngëtare në Vlorë, në Vlorë. Atër e këmë marë në shkatin tim, jam emruar si ndimës mjeke, kam punu atje dhe jam aktivizuar me ansamblin e fshatit. Kam marë pjesë në festivalin e Gjirokastrës, dhe për herë të parë kam godit në shenjë me këngën O Mirë Se Na Erdhe. Oh, e bërë. Edhe sot është një him, kupton? Pas taj këmë marrë në përshkopi, nuk kam qenë profesioniste e stradës, po kam qenë amatore, se kam punuar në spitali. Dhe në të gjitha aktivitetet e stradës, të ansamblit Dibra, unë kam marrë pjesë. Me disa çmime, nuk mund t'i përmendim, kam qenë përkash artiste shumë të mirë edhe unë, mi fatim ka qënë trupoj, kam qenë përkash artiste shumë të mirë ati në trupoj, Fatime Sokollit, Gzim Nix, Fatmira Breçanit, e shumë të tjerë. Dhe më kanë nderuar e respektuar gjithmonë. Nuk di që temë. Lumë goja. Lumë goja. Jam shumë e nderuar e respektuar, nuk di. Ska fja. Faleminderit, zonj. Faleminderit. Po ta lëra, do mbujar, ke gjithë të fanë. Atëhere, unë jam shumë krenar për të besuar se çfarë kam në krah. Por nëse unë duhet të flasë ma shumë, them të lem një kohë pak ma vonë, se do të flasim nga pak. Ta shi të lem pak radhën këngës. E ku ka më bukur? Sepse kemi shumë njerës i nga presim për këngën. Dhe pasaj do vazhdojmë atëhere me këngë. Faleminderit. Me që e njësëm me zonjat, do të kryesoj pikërisht zonja Liri Rasha, këtë mbrëmje. Oh,
Mos u largohen nderuar. Jo, dashur, do rish këtu. Nuk do të lëm tikës. Faleminderit dhe gocat, ju faleminderit. Faleminderit shumë vajza. Ne kemi shkruar sot tek kënaqësi. Nuk të di, nuk do ta gjej dot fjalën se si do të shkojë rrjedha e komunikimit, por a e kupton çfarë emocionesh na jepni? Që në nisja spektaklit. Unë nuk di çfarë emocioni keni ju, por di çka kam unë. Më ndodhi pak për humor. Më ndodhi me natën e Shkodrës. Kisha një me emër Eili, këngëtar Eili. Besoj e boni lidhjen, Eili. Fola, e disim duke në ju tha. Tha shprejnë edhe ti. Unë jam shumë krenar që të kam sot në këtë emision me Albanën, dhe çdo emocion, çdo fjalë, çdo nuancë, çdo vokal që qeti, unë jam i manit. Këtë e them me shumë forcë. Unë falenderoj të gjithë organizatorët e këtijeve evenimenti, për arsye se na ngjit në skenë, na vën përpara publikut dhe bën gëzon edhe ato që ne na presin na ndjejnë në këtë show. Ne shumë kënaqim atë. Lumgoja. Një artiste shumë e madhe, por kaq vite në skenë ka kënaqur gjithë dhe vazhdo të na kënaqë, por mamaja e një artisteje. Ingrid Jushi. Dhe ne do domnim shumë ta kishim Ingridin sot, sepse është një përfaqësuese dhe pasuese shumë e denj. Por si bëjmë gripin, kemi një grip fshet. Me gjitha të ingritë me përshëndesim shumë. Falim dhe. Falim dhe shumë. Po e shikoj dialogun tuaj, edhe si profesionist, ju ndjek juve se moderator, por në një moment saktuar u habita që nuk po shikonja ato që quhet mizë, mikrofonin ke Bujari. Bujar, ku e ke mizën? Bujari nderuar. Është kthyer në mushkojmë, profesor. A, shof. Nga e zezën në të zezë. Kurse, mizën duje, shof. Faleminderit. Faleminderit. Miqtë e mi, kjo iniciativë ka një qëllim. Të bim brezat në mënyrën më originale, si në tra dit, zdo përkëthim kjo fjallë, sepse e merë kuptimi nga gjithë dhe nga maj vogli. Kam menduar të bi këte brez si kam sot tu, të bi brezin e mesëm, që i kam pak ma në periferi, po i shof dhe mrapa dhe para, dhe brezin e ri. Brezi i ri, arsujet janë, si që tha dhe Albana, këto virozat i kan privu pak njerëzit nga mundësit e mdhaja, por kemi një brez shumë të ri dhe me veshë komtare që janë këto goca dhe quna balerin. Që ne kanë zbukuruar në pashtë premjë. Faleminderit. Jeni të mrekullueshëm, faleminderit shumë. Do të vazhdojmë me prezantimin. Pa tjetër që po, kemi zotin Ziu këtu, dhe është kënaqësi që e kemi Bujar, po ta lë bashkë bisedimin. Mirë se ka ardhur i dashur zoti Shaban Ziu. Faleminderit për çdo sakrificë që e bëu për ne sot. Faleminderit. Qofshi nderuar, edhe paq mirësi kudo që jesh, kudo që çelësh. Jemi shumë të kënaqur që të kemi sot këtu. Do Bujar, faleminderit. Edhe ti. Faleminderit ju. Unë po ndodhem në një papritur të veçantë, se nuk këtë lloj organizimi nuk e këmë bëmë asinë. Faleminderit. Faleminderit. Dhe ne shumë e nduam, që da bëmë në të veçantë. Faleminderit. Dhe me shpirë dhe përzemërsisht. Tu për një me ka artisat të mirëfil dhe të veçantë. Ska nevoj me përmese. Pa diskutim, ndjejemi mirë i dashur, ndjejemi mirë që të kemi. Unë ju uroj mirë, ma mirë gjithmonë. Lumë goja. Këte takimin e sotëm e kam shumë të veçantë dhe të shofë që e bëtë dërinë fundë tani, po fillimi i marë është gjithmonë. Lumë goja. Tashmë, mund t'ja lini edhe pak mikrofoni i zotin Ziu, vetëm pa, a do në të profesori? Jo. Okej. Ju lutem, jepini një mikrofon profesorit. Ja ku është? Okej. Sepse duam të bëjmë diskutim tani. Kisha kënaqësi për prezantimin që i bëtë zotit Shaban, sepse unë kam dëgjuar qysh herët këngën e ti, dhe sidomos në një moment që po bëshin prova dhe dëgjoj një këngë, këtu, fa këtë këngë, unë kam kënduar në 73-shin, në 1973-shin. Pra,
Pra, si qesh dhe tradit, këtu keni traditën. Edhe unë kam kënajsin, kur presidenti ju dha titullin mjeshtër i madh, unë kam qenë në Zaldar. Edhe jam kënaqur shumë, sepse e meritonin, por ka një merit Zotin e Shadreu, i cili ka dhe ai një ansambël shumë dinjitos. Zotin Reu, dashur pa dashur, kaluan vetë mikrofonat tek njëri tjetri. Zotin Ziu, nuk do të largohemi, do të rrim tek ju, sepse do të dëgjojmë muzikën tuaj dhe këngën tuaj, sa po të flasë Zotin Reu. Atëherë unë ndihem shumë i privilegjuar dhe unë nuk dështoj asnjë gjë sepse kolos dhe artit, muzikës nga Zaldala, nga gjaja ime Zotin Ndreu, e deri ke profesor Bujari, e të gjithë profesorët e këngëtarët brillant, e voltarët e mrekullueshëm që janë këtu, unë ndihem shumë i privilegjuar, jam shumë me pak, dhe do të mendohem që atë që ka nisë Zotin Ndreu, Gjela Qepja, e gjithë kolozet e artit të Dernjan, ta qoj sa më përpara me gjithë bashkë ju edhe me këtë brezineri. Ju falenderoj shumë, jam shumë i kënaqur. Do kemi të kënaqësin të dëgjojmë ju tani? Falenderoj. Shka fëm pyt A për nën mare don me dit Paj për këtë dhe Për këtë qelë që kem bikry Kret janë la me gjak lirie Se kur mësyn në luft di brani Se ndal topi as jadagani Oh janë aj ka e lavdis Nderi i trojeve të shqiptaris Shohin djedin Të nanë malet prekin qelin Si rovejë drisam bolën Cardu shanin ne krajë një kolën Pjenc të hi Po me këtë baro Zotit Për kumpje pat në përkula Shqiptariso I kanë dhanë bura Pabaj ti bra me nanë malet Se kuj luftën nuk e dalet Ne jam broj O trojet vatanit Gjithmon plot huta e tiranit Por si vijen patiris Nan kalanës qop starpnis Por krasë shqiptoqës Por labur plomit Me se qap prej kastri jotit Vëna Shezër Gjani Porta e lartë janë di Gjojzanin E nesat prisit malzive Ushka e tit me rikrajlive Qepat pashës O morna i ka këtije Jo nën male Me qije A pak laj në drine zi Ti her njeshto Po nga tim djetë mi Pa maj ti bra me nan malet Se kuj luftën nuk e dalet Ne jam bro
ishte knajsi që ishte këtu me ne. Profesor, një tjetër specifike këngëve të Dibrës. Ne kemi thënë që Dibra është vendi i burrave të fortë. Edhe këtë sapo e pam në fakt në fjalët e këngës, që sapo këndoi Zoti Nziu. Vërtet Dibrani ka kënduar dashurisë, luleve, natyrës së bukur, por i ka kënduar shumë edhe luftrave. Sigurisht, për burrat Dibran njihet trimëria, dhe ata kanë luftuar pikrisht që të vi paqja, e këtën që të këndojnë dashuris, që të bjellin lule, që të këndojnë familjes, të këndojnë punës, prandaj Dibranët janë të gjithë anshëm dhe i kanë kënduar gjithë shkaje, kjo është e bukur në jetë. Faleminderit. Do të kemi një moment për një hapësirë publicitare, do të rikthehemi shumë shpejt, qëndroni me ne, do të rikthehemi shpejt. Yes. Publicitet. Shumë shpejt pas kësaj hapësire publicitare, tashmë e kanë radhën nuset tona. Nuset tona të bukura të Dibrës, së bashku me zërin e zonjës Liri Rasha. Po, unë kam një parim kërë dërtoj koreografit, që të jemë sa më afër originales, sa më afër asaj që vjen nga tradita, për të sjellë atë të pakten, diku afër, se unë e di që nuk realizohet, sepse do ka dhe shumë element tjerë, shumë. Por, ai momenti që shkelit këmba e nuses, është, kur nusja ka arë në bord, ka zbrit nga kali, kanë marrë atë djalin e vogël dhe e kanë kalu nën brezit, nën barkun e kalit, e mbi samanin, mbi atë si gjaden ku është ka qenë nusja 2-3 herë, që në idejen që nusja të lindje vetëm djem, sepse lufta kërkon të djem. Dhe pastaj, meret nusja dhe vjen dhëndri dhe e merë.
dhe dhëndin moment, për para se vjen shtin pushk, unë e kam veç pushk, ose më kanë thanë la trem. Nuk kusim kushtini me pushk. Po, edhe në momenti që vjen nusja, dhëndri afrohet, me dytën e pushkës i heqen velon, dhe nuk ka qenë velo atëhere ka qenë duvak. Pile duvak e punuar me ashtu leshi, e këtu që e përshë gjithë të vdekur në nusën kur vinte. Edhe, në moment që i heqë velon, i shtyp kamën. Pse? Pra, pushka është që në qofë se nusja nuk sillet në moralin që kërkohet nga fisti, nga familja, nga këto, atëhere e pret plumbi. Ndërsa kama është që t'i kalën këtë derë dhe nga ki moment je nën këmbët e mija. Pra, je në kuptimin e fjasët komplet, totalisht nën komandën dhe nën urdhat e burrit. Profesor, në që ke fort kja? Kështu është tradita. Edhe unë këte jam unë në që të cjellin. Të lumë. Ja, ka profesor Bujari një komend të vogël të tani, edhe me nuse, edhe me pushk, edhe me shkelje këmbe. Jem pushtetin tim. Librandët i kanë të gjitha variantet. Kështu që dhe me të vërtet Avniu në vallën e këtij ansambli ruan shumë traditën, por mos harrojmë që nga kriptaria e këtij ansambli shumë gjëra do të mbeten traditë. Dhe kjo është shumë e rëndësishme. Faleminderit. Për plumbin, nuk e ka vetëm dibra që të sqaroni, sepse kur thotë dibër, ke thonë një zonë etnokulturore nga më vajat në Shqipëri, nga më të fuqishmet, që fillon me monofonin dhe shkonderin polifoni, që fillon me kësullin e rafsht afrë kuksit dhe vjen afrë kësullis Tiranës në jug të Dibrës, e fustanellën e tjere, ka pra ashtë një zonë etnokulturore shumë e gjërë, shumë e lashtë dhe me shumë larmi. Por, plumbin, në qofë se këti parë drama në Fadil Kajs, fishekun baj. Fishekun baj pikrish për këte është, që në qofë se nusja nuk është ashtu, atëherë fishekun baj dhejtë, ato kanë dhejtë bazjesu, e ka ja e vetë i zotë i shpisë baba i nuses, nëse kemi semi kaqë tegër. Pra baba i nuses e fishekun ja futën baj, dhe për qofë se ashtu e ka dhejtë të egzutë nusë. Profesor Avniu ja jepte, nuk ja jepë ma. Unë ne flasim për traditë dhe unë thashtë që të mundohë me sjetë sa më shumë traditë. Nërsa tani, falë zotit, ka dhra ato që janë këto. Dhe ta një dasmat banë bashkë nusja dhe dhëndri, miqë dhe bashkë të rinjit e të vjetësit, gjithë e të ato. Dasmat janë shumë dukëzuar e shumë ashtu. Unë flasë për traditën. Lumëgore. Kërceshin që unët dhe gocët, atmosferë mërgullushme, nuk e dija keni pa ju që bëjtë e profesori, lëvizjet, kujdes, shumë adrenalin ke, të falenderoj. Falenderoj shumë, falenderoj. Ma keni dhanë, adrenalinën më ka dhanë që unë e tha profesor Bujari, me këte ansambël kam rrisë, po thuj se në Evropë po njëherë, në gjithë Evropën. Dhe kam qenë edhe në show të tila, e në shumë. Është një show, këtë special, këtë original, këtë bio. Bio, lumë goja. Dhe ju falenderoj organizatorët, nuk e diku shkatë organizatorët, dhe duke unë i falenderoj shumë. Falenderoj shumë. Êshtë Albana dhe Bujari, edhe Zoti Salaku, mentor Salaku. Dhe ju të hinin një histori, ashtu që thaë profesor Bujari. Falenderit. Alban, jemi në momentet alatë shpaneli madhë. Kemi këtu, kemi dhe mas... Unë të shti do të kaloj pak të kënjë mikë i imi, e kam mikë, sinqerisht. Kompozitorin mjeshtër i madhë, Zotin Gjelil Imeraj. Mirë se ka ardhë ndërruar. Faleminderit që jemi në sot. Faleminderit, Bujar, faleminderit për jush. Unë, që gjithë kolegët e bje që e folën, ndekna si shumë të madhe për këtë loj eventi që ju keni vendosur, sepse i shërben të tashmes, po, për i shërben të ardhmes. Çdo komb ka identitetin e ti, dhe kombet njifen nga gjuha dhe nga arti. Pra, arti është pjesa kryesore që identifikon kombin. Për të gjumë, si se thash. Ndaj, kjo është merita juj, falimderit, stafit organizator, që keni menduar për të loj eventi, dhe unë si përfaqësuesi Vibram
natyrisht, kam punuar me kolegët e mi që kënduan, kemi një kohë gjatë që kemi punuar me ta, dhe në vazhdim të fjales që tha kolegu im, shoku im i pandar që kemi punuar gjithë jetën bashkë, koreografin e njohur Arnie Ndreu, që sot drejton ansamblin e që me titullin, me që emrin e babaj ti, të nderuar me gjigandin Aziz Ndreu, me paruar, sepse kur themi, përgjithsisht kur themi jemi nga Dibra, njerëzit kanë parasysh Aziz Ndreu. E vërtet. Dhe ai është emblema. Dhe për t'i bëjë një histori edhe folklorit të Dibrës, traditës dibrane, që është që nga këngë të trimërisë, ato epike, lirike, këngë të dasmave, që ne për edhe shikojmë këtu rritet e dasmave, janë të ndryshme. Dhe është një pasuri, si se tha dhe Avniu, është një pasuri e pazarëmshme. Dhe unë du të them që se asnjë gjë nuk linë në vendës brazët. Pra ka një tradit dhe ajo tradit zhvillohet. Duhet të them se ka aty Dibra, ka pra të gjithë kjo elita që po themi një jemi tani, pra plejada jonë, ka një mbështetje të plejadës të kaluar. Po flasë në fushën e muzikës. Pra, që nga kompozitorët e parë, Muharrem Xhediku, Munir Shehu, pra janë të para viteve 40. Vinë më pas, pastaj, në bazë viteve 70, 60-70, me kompozitorë Shkodran të parurin Tonin Rota, që ka punu në Dibër, me këngëtarët e ati Brezi, me Milita Shehun, Skender Calen, Abdir Shturqen, Flora Toskon, pra janë një shumë këngëtarë pra që kanë si thush ka shërbyrë që të eci kënga qytetare. Pra, përveç traditës, por edhe kënga qytetare. Në mbështetje të kësaj, pra, që li të kënga qytetare, kemi pastaj kompozitorët që janë, si që ishte zoti kompozitori njohur, dirigent e kompozitori njohur, Zef Qoba, pra, jemi ne, Kybres, pa Zepi, Indiri, përparin Torqini, përparin e kompozitori Edmond Gjuljali, Isak Shehu, Ymer Seferi, Indiri është Ymer Seferi, Lajm Kola, që ishi pjesë e trupër profesioniste, të estradës profesioniste. Pra, bashkë me ta, pra, që me lirien, me verën, me verën po, me sajen po, pjesëtarët ansamblit Dibra. Pra, është një plejat, pra, kjo është elita që mund të themi e kohës tonë. Pra, gjithë kjo është një plejat ashtë, pra, kemi traditën pra që ecën. Du të them që gjënë më të bukur pra që keni bërë juve. Faleminderit. Sepse, në kushtet e ekonomisë të tregut, pra, kjo merë vlerat të veçanta. Faleminderit. Dhe ju uroj suksese të lumë goja. Juve në rubrikën tuaj që keni marrë. Të lumë goja. Dhe urime e suksese pasi në rubrikën. Faleminderit, nderuar. Faleminderit, nderuar mik. Adashi im. Me ty e kam. Duke fol me ty lirohem dhe për tjerët. Nisma e këtij emisioni, e këtij show, e këtij projekti Ma Shqip ishte për të bashkuar brezat. Nuk është problemi se kush jeton dhe kush këndon. Problemi është kush ka kënduar. Kush e ka rrujt këtë traditë që tha dhe Zoti Xhelil. Dhe kjo iniciativë nuk e di sa do të kuptohet, por unë jam i bindt se duke më shoqëruar njerëz si ju, miq si ju, dashamirës dardashës si ju, profesionist si ju, unë dhe Albana do të kemi shumë kollajt për të reguar se ne po bëjmë diçka. Dhe nuk e bëjmë për të thonë që çfarë po bëjmë. Sepse çfarë po bëjmë ne, asë gjësë po bëjmë. Botë që ju kemi u këtu dhe kemi bërë më të madhen. Bravo, Andrea. Që në momentin që unë mora fjallën në fillim, falenderimin e parë që bëra, si që të gjove,
ishte falenderoj organizatorët. Të lumgoja, pa diskutim. Prandaj, ju keni meritën kryesore, do thonë si ide, do thonë kush e kishte ide në fillim, dhe pasaj për të zhvilluar, janë dhe të gjithë të tjerët. Por merita kryesore është e juaja dhe përderisa thatë dhe tituluar tradit, pa dyshim që do të përmendim edhe njerës që sot ndoshta nuk janë, që duhen falenderuar, që kanë një aktivitet të madhë. Por nga njëherë në këto ndodh, për humor kjo pun, ndodh nga njëherë që kur dikushit thot disa emra, dhe natyrisht nuk i thot të gjithë emrat, mund të harroj dikë. Pa, dhe pikërisht ai dikë që u harrua, të nesëm kur ta takoj profesorin i thot, si s'ma përmend emrin. Është shumë e sigurt, shumë e drejtë. Njëherë edhe ne përmendin emra, por të na falin që në një moment të caktuar duhet një listë shumë e gjatë. Më kujtohet dikur në lidhjen e shkrimtarëve, po bëhej një seminar dhe njëri nga drejtuesit u ngrit e tha, poetët tanë të shquar, edhe filloi, janë filani, kur në një moment u dëgjua, këtu, sepse kujtoj se po bëhej apeli. Shkrimtarët dhe kompozitorët nuk duam të bëjmë apelin, po janë të gjithë të nderuar, edhe ata të cilët ndoshta ja ruam emrin, do të nuk e përmendëm. Lum goja, profesor. Pra edhe një herë përsëris falënderime për ju organizatorët. Faleminderit. Dua muzikë, është ora muzikës. Është ora muzikës, por do ta bëjmë muzikën me pjesën që kemi anonçuar, se kemi një pjesë ala pa anonçuar, e nderuar Alban. Ne do të qëndrojmë gjatë. Do të qëndrojmë. Sepse është nata më e gjatë, nata më e bukur. Dibra sonte na ka dhënë shumë dashuri. Nata e nën maleve. Entuziazëm shumë. Ndoshta do të fillojmë të shikojmë gjërat ndryshe. Patjetër. Vera Laçi. Hey, Vinny.
Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Na ndezë atmosferë. Po kohë zemra. Shumë faleminderit. Vera, i ke qëndruar besnike ditës së se po qan për nënë e për bab, vajza që ikën. Në fakt ne na shtuan mundësia të mos jemi shumë besnike ditës. Pasi në eventet e ndryshme dhe në dasma publiku do të dëgjoj. I do që të gjitha këngët, kështu që kemi kënduar edhe këngë jugu. Dhe ti ke fatin e madh që ke diapazonin tillë që mund t'i këndosh të gjitha? Në një farë mënyrë po. Do na këndosh një këngë që pesë mesme na, se kemi dhe bujarë këtu, kemi mjeshtër të madh tjetër këtu. Dëgjoj Vera, në dasma unë e di se çfarë kënohet, por ne kemi marrë një nisëm për të nuat e që ti kënë gen. Ti, kolegët tuja, kolegët, miq. Sot është nata e Dibrës. Jo, unë mos u emocionoj kur e kam. Unë të dëgjova ty çfarë ku bëj grim që këndoje i këngë Dibrës. Jo, jo, kemi bërë. Jo. Jo. Unë s'këndoj dot.
dalë qarë dake, turi qarë dake, mori kikër, me tur të barna ja kam i të. Bravo! Bravo, Lora! Turë di zonë, dhe më dhëmë. Faleminderit shumë edhe. Faleminderit ju. Faleminderit shumë. Okej, faleminderit. Jo, nuk duhet ta lëm këtë mikrofonin. Sepse sonte është nata e Dibrës. Atëherë, njëri nga ne të tre, në fakt, është nga Dibra. Kemi një mik tjetër nga Dibra, që është pak surprizë, ndoshta për një pjesë tjetër. Ai është zoti Mentor Sallaku, ideator dhe shumë suport për Albanën dhe për mua, a i cili bën gjithçka të mundur me këto pjata, me këto gota, me këto shije, me... dhe i takon me Dibrën ta ngrejë shnetin. Mirëse erdhe, Dori. Mirëse erdhe, Gjeta. Tash i bojarit bëri prezentimin, edhe unë ndjem jo mirë, por shumë mirë, sepse unë me emër jam Tiranës, do të them Sallak. Edhe po me gjakë me de jam Dibran. Tani kur kishim natë në Shkodrës, unë thash që Shkodra është dashuri për ty. Më duket se Dibra është shumë e madhe. Po nuk diskutohet, sepse kur thu gjakë gjen është pa diskutueshme. Mund vjen mirë që nata Dibrane e kaloj edhe Shkodrën, e kaloj edhe Kavajin, e kaloj edhe Përmetin. Edhe unë dhjetë parë, forë të dhjetë, dhe vëtëm me një panel të tjilë, që unë nuk kam nevojë të përmëndemat, unë i shërbit pjesë të zbushimet si duhet dali mirë dhe ju të knaqin i me aty, duke pas support bojarin në kra, Albanën po e po, them që të dali një qka bugur dhe nga shpirë dhe nga zemër ju rojë që gjithë mirët në këtë jetë. Lumë gojë, lumë gojë. Atëhere, miqtë mi, do të kalojmë pak cakun e kufinit. Kemi një mik nga Dibra e madhe. Shqipëria blonda dhe jashtë kufinëve. E them Dibra e madhe, sepse është e shkruetur dhe e shqiptuar ashtu e tillë. Besoj bujar, nuk jam gabim. Jo, e tamam. Është miku im, i ka hershëm, shumë viteve para, zoti Evzikaja, mirë se ke ardhi dashur, mund të afrohesh afërnesh. Të falenderoj me shpirt, që ke marrë rrugën dhe ke ardhur. Po këtu nuk vi si mik, sepse jam djali shpis. Të lumë goja, falenderit. Falenderit, të lumë goja. I falenderit ju për ftesën, është një privilegjë dhe knajsi të jenë në mesin e gjithë bashkë qytetarëve të mi që kanë ardhur këtu në Tiranë, sepse të themi të drejtën, jo tre Dibra, po katër jam marrë. Por me zemër jemi një, gjithë. Të lumë goja. Atëherë, ta shtjesh radha e muzikës e këngës atë. Faleminderit. Sukses. Faleminderit. Oh, man.
Usha jane nane Sala ne lote to Buko me girane Sala ne lote to Buko me girane Faleminderit. Sa ka vërë. Faleminderit.
bine, më rëtrej më bine. Sa bukur e ke thonë, me diksion, në karakter, në gen. Ajo është lezeti. Ti mund thua shtrim, po. Trim, me gojën plot. Trim. Knof zemë atë zhjur. Gjithashtu, falinderit ju, sukses. Sukses me ju, edhe bashkë me ju. Gjithë bashkë, gjithë bashkë. Përshëndes të gjithë bravët ku do anë mbarë. Falinderit ju, falë zotë, falinderit. Falinderit, falinderit. Falinderit që ishe me ne këtu sot. Profesor, kanë gjetur forcën në natë që ti thonë djembe të tyre shkoni dhe jepen i jetën për atë dhe unë tuaj. Vetëm në natë Dibrane e kanë këtë? Në të vërtetë, kjo është një thënje për të gjithë nënat shqiptare, të cilët kur kanë përcjell në luftë të bitë, naturisht i kanë bekuar që të luftojnë, të kthehen fitimtar dhe nëse në betejë kanë rënë, padyshim ata janë prapë kanë thënë që ata kanë rënë për atë dheon. Kështu që të gjitha nënave shqiptare ju ka ndodhur kjo gjë. Dhe prandaj ne i nderojmë të gjithë mirënjohje të gjithë nënave shqiptare. Dhe përveç nënave shqiptare, natyrisht lavdi dhe përjetësi dhe të gjithë djemëve që shkuan në luftë, ranë në betejë dhe solën fitoren tek ne. Lumdoja do. Faleminderit. Një kuriozitet shumë i vogël, Bujar. Këngën të cilën sapo e dëgjuam, Zoti Mziu ka kënduar në vitin 73. Dhe keni kënduar në festivalin e Gjirokastrës. Sa vite. Ja ku i bashkuan brezat. Prandaj edhe ky emision ka qëllim brezat. Pikërisht, por cilën traditës në breza. He, më dibër e madhe. Dibër e madhe, jo nat kontekstin e dibrës madhe, dibrë e madhe, dibrë shqiptare. Kemi ala panel e nderuar Albana. Kemi goxha. Kemi panel akoma. Kam qef dhe kam shumë dëshirë prezentoj një mik tjetër timin. A i zoti Baftiar Qera. Një se ka ardhë i dashur. Veteran, drejtues i kulturës, studiues i folklorit dhe mik i gjithë dibrës edhe këti paneli edhe ti spektatori nga do qofshin dhe ku do qofshin. Mirë se ka vërë ndërruar. Faleminderit shumë, ndjehem shumë mirë me thonë drejtën, po pasi do ta shoh me një plan tjetër këtë fjalën time. Në përgjithësi dibra se bepliun e ka primarë, dhe unë mendoj që në këtë rast, si të mos në rastin tim, se bepliu është një nga, unë do të them se ikonat gjithë i kemi këtu, ikonat Dibrane janë gjitha prezent, po një nga ikonat Dibrane është edhe zoti Dritan Jashari, i cili me këngën e ti Dibra Maja Maja është bërë simboli Dibrës, është e njohur dhe mi tekst se një të madhit të një poet i cili sot ai nuk jeton, i cili është në një plaku. Çka ka bërë që Dibra të ketë krahas figurave qëndrore të kulturës dhe të artit Dibra, si që janë këta zonja dhe zotri që kemi, të jetë edhe vetë populli. Po mund të ishte ta shohme një krah tjetër, se thonë në shprehjet e vjetra edhe Dibrane, po edhe popullore, edhe shqiptare, thonë që kur është një burri suksesshëm, prapa është një grua, fisnike. Pa diskutim. Ka një rast, unë do duhet përmend të gjithë drejtuesit e kulturës në rrethin e Dibrës. Pasi të gjithë këta artistë, këta solistë, këta janë solistë të cilët kanë dalë në skenë. Por ama këto kanë patur aty afër dhe në krah, aty në lozhë, jo vetëm në lozhë, po edhe në skenë, edhe në prapa perdes, kanë pasur drejtuesit e mirënjohur Dibrane. Unë nuk do të le pa kujtuar se tha profesor Bujari që duke përmendur emra thot këtu. Por disa emra le të themi. Është i nderuari Ilmi Kolgjexha në Lur. Është i nderuari Xhelal Çerpja në Zaldar. Janë disa të nderuar, në Qazimila në Sllov, Jusuf Hoxha në Fushqirë, do t'i ngatroja, Abdullah Merdini në Kastriot, dhe gjithë figurat të cilët kanë drejtuar kulturën në Dibër, duke u futur tani në rrethin, në qytetin e Peshkopis, figurat të ndritura,
që ka ndrituar, nuk ka qenë kompozitori ose këngëtar. Pa e ka qenë drejtues, pa ka qenë drejtuesit e Pallatit Kulturës, të Shtëpisë Kulturës. Unë po përmend Abdylsheu, që më e mend shumë mirë, po mbas i pari Aziz Nreu, më ra. Figura të ndritur. Dhe më vonë, pastaj drejtues se cilët i kanë dhënë kulturës si jetën dhe shpirtin. Unë mbas e kam marruar emra po Leti Amit shumë e bukur, Amit Lumi, legjendat e Velivranici, legjendat e Pallatit të Kulturës. E drejtimit dhe të mënyrave drejtimit. Kështu që mungon Ari Vladi. Mungesat sa natyre mbase nuk do të kishim mundësinë t'i krijonim këto. Dhe me një orkestër fantastike të cilën unë e falenderoj. Të gjitha këngëtarë që bran do bëheshin akoma dhe më të zot dhe akoma më të njohur. Prandaj, uja, të falenderoj shumë. Faleminderit. Falenderoj shumë. Faleminderit. Që keni bërë këtë emision të bukur, unë kam ndjekur mbrëmë edhe emisionin e Përmetit. Pasi kisha shokun e klasës aty Bert Tralën bashkëshoqe. Jam gënaqur shumë. Unë ju uroj shumë suksese juve dhe falenderoj shumë këtë panel të bukur. Profesorin e nderuar, figurën qendrore të Dibrës të aktrimit dhe jam shumë i lumtur që jam pjesë e kësaj vëmendarie. Faleminderit. Falenderoj dashur. Faleminderit. Faleminderit, faleminderit, faleminderit. Ta lasmoj vetëm pak profesorin vetëm. Patjetër. Marr shkas gazotria që ta di çka. Patjetër. Pas çdo buri të suksesshëm qëndron një grua e zonja. Ju Dibranët, fisnike, ju Dibranët i jepni vërtet kaq vlera grave? Edhe kjo është një thënie. Apo ishte për panel për ta. Edhe kjo është një thënie, jo vetëm për Dibranët. Kjo është një thënie për të gjithë burrat e Zot, sidomos këta e përdorin për politikanët. Këta e përdorin për politikanët, domethënë. Dhe në qoftë se janë këto lloj politikanësh, unë ndyshoj të aftësitë grave. Më vjen mirë, shumë kompakte, një vetëm një fjalë. Flasin të gjithë, zonja dhe zotnit, dhe janë të përmbledhur në një emër. Aziz Nreu, mrekulli. I madhi Aziz Nreu. I madhi Aziz Nreu. Faleminderit, faleminderit shumë, faleminderit shumë. Bujar, dua të them edhe unë diçka. Unë gjithmonë në çdo prezantim, them gjithmonë mjeshtri i madh, Bujar Çiçi. Më mbjet mirë që ti për të gjithë artistët këtu flet me shumë mirënjohje, me shumë respekt. Shumicën prej tyre i ke miq. Dhe më mbjet shumë mirë që kjo miqësi midis artistësh është e tillë. Ky është fati i madh. Kur ka miqësi, ka dhe mirësi. E ku ka? Përmendi Zoti Baftiar, Zotin Bertralo me zonjën. Ala nuk më mungojnë mesazhet për falënderimet. Akoma edhe në këtë minutë kam mesazhe. Pse? Sepse është mirësia. Dhe mirësinë e bën njerëzit e mirë, njerëzit e mirë. Njerëzit bujar, prapë ke bujare, prapë me bujarin. Prapë jam nget tani mrapa. Megjithatë, që neve të kalojmë në fest, duhet patjetër të japim pak trajtim miqve që kemi këtu. Zotin e shoh Nreu. Edhe një herë falenderoj dashur, që ke qenë i gatshëm dhe ke qenë me mua pothuajse gjithë javës për të bërë më të mirën. Unë nuk di se si ta përkufizoj fjalën tënde, bolçit kam aty përballë, bolçi janë panel me ne, je mik, je zotni, je Dibran, je dhe nga Zaldardha, se këtë duhet me të thonë parën. Nuk e di, profesor Bujari. Jo, po të kapë të fjalën tu që thatë që kur ke neshatin, ke dhe suksesin. Unë të rekomandoj, bëj fotografi neshatit e majë me vete. Që një do t'i ishë faleminderit, faleminderit. Dhe me bukur është kjo, që unë duke njëf Neshatin, them këtë gjë, që Bujari ka sukses, por Neshati kur në të thot që i ke premeje. Ti je shumë korrekt në shprehur në datë, je i çuditshëm. Nuk e di se si jeti, ka kriju Zoti kështu. Unë kam dy fate, tre fate me ty, po s'po e them gjithë sot, sepse i kemi për veten tonë. Artiste mi, miqte mi, brezi i mesëm i mrekullueshëm. Kam një mik, Zotin Liri Moxha. Faleminderit i dashur. Zotin Eduard Hoxha, faleminderit i dashur. Dritan Jasharin, e kam këtu mrapa. Por kam dhe një mik, pak specifik. Jo për të dallu panelin, por sepse
ai është pjesë e artit me mënyrën e vet, me penën e tij. Zoti Mënyrë Hoxha, falënderesi jemi ne sot. Nuk kemi lënë fund, po kshu erdhi rradha, sepse s'kemi bë asnjë lloj skalete për tregu se si do ndahen. Kshu ka ardhur lirshëm gjithçka lirshëm. Nuk e tregon prezantimi, numri rendita e prezantimit si se sa i vlerësuar personi. Unë do të çojm i dashur për ty të takon dy fjalë për ne. Nuk po të pres ke pjesa jon, po vazhdo me dibrën se aty e ke rënjën e fort. Ne korap e mpreha penën, edhe bora mu bëboj. Ne korap e kam blon zemrën, e për të unë të këndoj. Në Shqipni gjithë kush e din, kanë pasjenë burë me menë, po menja për qëndi, vesh në di për zonë. Ti me shtru e ti me pritë, kur të thotë, bujrëm për mikë, me i bohile e ke kotë, se ti branit si a futë dotë. Shkap që o them gjë tjetër, se unë jam indarë dhe kam edhe një edhe gjysmën e Tiranës. E di, s'të preka ka jo pjesë. Imet e tjera e tjera. Nuk të preka o du. Kur nuk të ako, falendoroj korabin tim, Trinin, falendoroj Gjorgo Babinin, po jarë ka përgjion ka. Lungë gore, lungë gore. Ju keni një numër shumë të matë të teksteve të këngëve? Po, janë shumë tekste këngësh. I kam me i regjisër, pa i regjisër e mos i si qita turku t'i kuse. Ashtu. Por, ka kalua shifra 200. Për këtë punë që kam bërë gjatë gjithëtyre viteve, për ndroj dhe zotin profesor, i vidhëm halërime zotin Bërkëve Gjion, që më ka blërsuar, si mas regullave në fushi, por Dibra dhe Tirana nuk ka kush, janë duke se janë biologjikar, nuk e di që ta them, se dhe ne jemi shumë tafën dhe shumë të ngjitur me njëri tjetrin. Rov Dibra, rov Tirana. E lumë goja, lumë goja. Faleminderit shumë. Faleminderit ti. Faleminderit. Unë po nisim nga fjalët e fundit të Mënyrit, i cili lidhi bashk Dibranët edhe Tiranësit. Edhe pikërisht nga kjo fest, duhet të falenderojmë Tiranësit, të cilët hapën krahët, hapën dyert, hapën zemrën për të gjithë të Dibranët. Dhe Mënyrin e përgjithësi, po të shikoni fjalët e këngëve, i ka shumë të amla, është amëlsi. Përsirë. Asi, me që the më bërësirë, unë më përqeva e që foli për Dibranët, edhe unë më bërësirës dhe të qej më bërësirën e pa. O, sa njërë! Juve të më bërë më bravo. O, sa njërë! Falem dhe në shumë. Më reale se ka ishë, nuk besoj se ka ku të shkoj. Sepse vjen natyrshëm, vjen natyrshëm. Atere, me natyrën për para, me bujarin, me omëlsinën, me burrat, me zonjat, vazhdoj me këngën, besoj lirimin nderuar, të presim. Oh,
shkëtën e kumëria, se qmi mori me në themia, se qmi mori me në themia. Se qmi mori me në themia, se qmi mori me në themia, ty të rakoj perën e dhia, ty të rakoj perën e dhia. Usati nuk e shese, ja do të mërë, ja do të dese, o ja do të mërë, ja do të dese. Lungoja, falemderit që ishe këtu. Falemderit Lirim. Falemderit juve, falemderit që naftuat në këtë event shumë. Lutem, unë mund të ftoj shumë vetë, po problemi është ku e marrë atë, atë mirësinë. Dhe mirësia është tek ju, tek ty, tek kolegët tuaj, ke zonjat e mrekullueshme që kënduan, ke zotnit, ke grupi i balleve, ke bujari Agashim, ke Mënyri, ke Neshati, ke Xhelili, ke Bafjari, ke zoti Ndreu koreografi që gjithkohës nuk kushon, i kam thoni afër, i afër mizës, nuk du me ditë, do bëj, do bëj, do bëj më të mirë. Ka shohën e vetë, a i ka shohën e ti. Ti ke shohën të atë. Gjithë jetën këmë agër miza. Gjerim, da ka si edhe energji dhe pozitivitet shumë të matë një bra sot. Jemi shumë të sinqertë në të qëtë. Gjerim, ndje e mirë që të kam kra, ndje e mirë që u përgjigje pas një loj ezitimi ftesës. Unë nuk më të fesë do të për ty se ka fol puna, ka fol kanga, ka fol këj panel që të ka mirë prit, ka fol dhe jo edukata jote që më shtyve të bëjmë një kompromis me njerëzit eftuar dhe tjejnë ato iniciatorët. Që ke qenë për mu sot. Faleminderit i dashur, për këtë nëzë zemra. Faleminderit i shumë, ajde pak të ullirin. Pa tjerë. Profesor, ajo vajza, këti djalit, i tha, shite sa hatin edhe më merë mua. Kjo për siguri është teksti në një kange shumë të vjetër. Do shta, shite sa hatin dhe merë më mua. Dhe me thënë, merë një moment se sa i shtrejt ka qenë sa hatin në të kohë. Por, po sot nuk duhet. Sot i thot shqit sahatin, shqit celularin, shqit makinën. Shtëpin, fisin, lagjen. Shpin jo, ta ruj të shpin, po shpin që kanë klash. Dhe pasaj të vajtë. Dhe Lirim, shtoj ta, nuk e shqit sahatin. Falimderit shumë. Lirim, falimderit, suksese. Falimderit, dashur, falimderit. Falimderit shumë. Rof, falimderit, dashur. Atere, pa e për cilë Lirimin, Lirim Hoxhën, do të angasmoj pak sepse nuk e di ka ardhë me një Eduard me mbijemin Hoxha. Nuk e di si është kjo puna e traditës, sepse për ne është emisionin tradit. Me sa kuptoj unën, me sa kam vënë mend kote fundit, si fiz Hoxhën, me sa duhet kemi një genë për të kënduar. Mrekulli. Eduardi që da kemi knesin të aftojmë tani, është djali gjajës tim, edhe unë Hoxhë tjetër, edhe Eduardi Hoxhë tjetër, dhe më dhe njemi shumë Hoxha si fiz. Tre Hoxha. Rini të dy atje se që Eduardi do jetë këtu bujar me mua. Po, ke i bigje të ulemi, ulem bëjmë t'i shkata, që i ma madhështore, tre Hoxha. Kjo ishte pak për omërsi. Mos lejmë vetëm mënyrin për omërsi dhe mentorin. Kemi dhe në omërsin e brezimesëm. Po, pa tjerë. Atere, Eduard, mirë se t'vishë i dashur. Të falenderoj për ardhjën datën dhe të uroj vetëm suksese. Falenderit, falenderit, shumë falenderit, falenderit. Yeah.
që u patë marrë kish mija. Jo strëgni me posa mu i gati që u patë marrë kish mija. Ju faleminderit shumë, ju faleminderit. Eduard Nov Zemra. Faleminderit buja, respekt. Respekt dhe për ty. Faleminderit. Faleminderit për iniciativën, për ardhjën tate. Knejsi, ishte knejsi. Nuk është kollaj të pretendosh se po bën diçka të madhe, po madhështia është arti, është ardhja juaj, është mirësia që gjem njëri tjetri, sepse të këndosh ose të rregosh që po këndon është gjë e kollaj. Ktu neve ta dim të gjithë që na ngjojnë, jemi 150% bio live. Faleminderit, ashtu më duket. Respekt dhe suksese. Faleminderit. Bashkëpunim. Faleminderit. Bashkëpunim. Faleminderit. Atëherë, kalojnë minutat, kalojnë. Po afrohemi drejt fundit. Po afrohemi drejt fundit. Po kemi edhe pak deri tek fundi. Më vjen në mendje një fjalë e Zotit Baftiar, kur përmendi miqtë e tij, panelin dhe përmendi edhe një emër, të cilin unë e kam shumë shok, unë i kam gjithë shok, po e kam shumë shok, kam shumë mik, dhe pse në situacion shumë vështirë, kjo viroza e poshtër, po dal pak nga karakteri i këtij emisioni me fjalët, e poshtër i ka ngasmu pak ndoshta vokalet ose ndoshta zërin e artistëve, por si Vera, si Liria, si Lirimi, si Eduardi, si Zoti Shaban, si Zoti Evzikaja i Dibrës Madhe, erdhen me një problem vogël, sepse situatat, koha, shiu, dielli, bëjnë atë që unë do ta quaj pak stërmundim për artistin. Unë e di pse shesme më se flasë, se spoknoj sot. Jënë kozita tjera, hajnë bujarë, po pa tjetër. Unë do të përfitoj të ftoj këtu pranë nesh edhe pranë grupit valeve, mikun tim, njëri unë simbol këngës Dibrane, Zotin Dritan Jashari. Mirë se erdhe i dashtur, mirë se erdhe. Dritani është kolegin nderuar, është artist me vlera, pa ju heq vlerat as kujt, por atë pjesë që këndoi, ai brezi i parë, e ka marrë gjithë mirësinë e madhe të Zot. Tash jemi në brezin mesëm. Brezi i ri, to kanë dhe pak, po mos audicionet jetën do jenë dhe këto me vlera se rritën pak një vit më të mëdha, ne jemi brezi i mesëm, kështu quhemi. Unë me bujarin jemi më të vegjël fakt, më të rit, po. Profesor, po të ngasman. Quhemi mesëm. Po të ngasman. Unë jam me Balltar. Me Balltar. Ti je brezi. Bravo. Me vesh. Me vesh. Si tha bujar Kapëgjiu, miku i Dibrës, vëllai jon, që shumë e përshëndeti bujarin ton. Një duhet të rukitet fort për bujarin. Faleminderit, dashur. Faleminderit. Sepse ose por që po lançon një se me thonë një forcë të madhe për këngën, traditën e gjithë trevave. Një dyrë trukitje e desha për bujari. Faleminderit i dashur. Edhe inshallah nuk është e fundit, është e para fundit. Nuk e di pse, se këtë qëtë fjalet i dashur, e kam me gjithë dhe shi, po do të rëdojnë të adashim. Nuk e di pse shkoj krushk njëherë një familje Dibrane, edhe më thamë ki kujdes bujarë që atje të gucin. Edhe pëshin lanë venin mund në krye. Ata e këshin ma, se
Ramet pas i matë nuk ishte, më qënë mund në kam babësim edhe erda unë u ullëm shku me marë nusën e ullë anë kryet venit. Ja prejnë, kusht ka thonë ty më ullë aty për në? Gjela kështu për ma boni dikush, u kujtova që ato të nga cmenë. Thes, ka thonë një njëtër, po u ullë dhe nuk e di, po pse u ullë, për që? Po këtu i gjitha venin bëshu e shpëtove dhe. Se po të ka thonë u ullë, se më ka thonë baba, Ramet pas, me thonë, Dibrant janë ato që sa të mirë, sa të... E kanë të qikë, ha? Bujarë. Ata nga cmenë pak bujarin, bujarin tim pëshin? Pa tjetër. Se ti e kalove provimin? Pa. Ju përshëndes gjithëve, si thot ajo konga e ati Dim nga lura, reqit darda, katër grikët e mashlara, të një dëshkej ke bujari me nga smu me fjallët e bujarit. Me bujarin kemi bën një kongë, do njësim aty kë strofa e bujarit. Pa tjetër. Unë, ka kam pak gripito. E di, nuk kam justifiku, pa thashin të vërtet, që je pak fërnet, gjendje rosh. Gripale. Një sol ma gjore shpërt. Aqe ke mundësi. Fluturon ka lartë kreshtanit, ku janë rronjët e Dibranit, si du shqipen fuqoritës, po qa gjik priknatikës. Këtil fushtet orviodit, kundri shpata e kastriotit, je një zav sa trove të dheju, tu i ka troje Skander Beu. Hej, si lu shqipe nga kanaja, kjo është një bramaja maja. Dibra pushka në kazana, Shqipni e për bajra. Cilu Shqipe nga kanaja, kjo është i pra maja maja. Ma ti pra pushken e kasanat, për Shqipni e për bajra. Ti pra pushken e kasanat, Faleminderit. Nuk ka gjë më të bukur pa e ditë fare surprizë. Surprizë. Ky është njeriu i surprizave dhe kemi kishim menduar që të dilte, të friste nëse do knojte pak, po e knove. Bravo. Bravo. S'kam çfarë të them. Faleminderit. Manerove të sofër. Manerove se e dështi zemra jote. Manerove sofër mu dhe Albanët dhe panelit. Miqtë e mi të Dibrës, ju urojë zoti. Faleminderit tani. Faleminderit tash. Faleminderit. Shalin krahem krahe se ti pun karahe. Shoba shalin krahem krahe se ti pun karahe. Rethem rethe kam kërkue mena te kam lahe. Rethem rethe kam kërkue mena te kam lahe. Shalin melot, jallon e gjyllë bere. Ose laj shalin melot, jallon mor gjyllë bere. Se ta pjen gjuria jote, o shalin e tere. Se ta pjen gjuria jote, o shalin e tere. Shalin melot, jallon e gjyllë bere.
Atmosfera e zakonshme, kemi kursye bujare, jemi kënaqur. Por un kam marrë një zonjë të madhe, e cila nuk do të këndoj tani. Është në fakt një vajzë dibre që shkoi në Tropoj u martua, po e këndoj gjithmonë dibrën e saj. Megjithatë, do doja të dal diku tjetër. Pran, ke një zonjë e cila është një çik Tropoje, por është martuar në dibër. Dhe sot dhe sot ajo shprehu kënaqësinë që të recitoj një poezi disa vargje. Unë do të qohem pak me lezet. Pa tjetër. I nderuar profesor, më fal. Shprehu kënaqësinë që të recitoj disa vargje që ka dedikuar vendlindjes së bashkëshortit të saj. Bujana, unë të falenderoj që ti vërtet u bre pjesë. Ne kështu e kemi ideuar të emision, si që bujari ta kemi interaktiv. Publiku, ne, artistët, teleshikuesit, jemi të gjithë bashkë. Unë rrët të parë, ndjej kënaqësinë më të madhe, që ndodhëm mes popullit të Dibrës, njerëzve të mi më të dashur, ku unë Dibrë këm lanë rinin time. Atë jam rritë bashkë me fëmijët e mi, jam rritë bashkë me fshatarët e tim shoqi, në vendlindjen e fëmijëve të mi ku i linda 3, në Bellov të Peshkopis, pastaj morëm rrugën e mërgimit në rrugë të larkëta, por gjithmonë kam mbajtur kokën nga vendi im, nga vendlindja ime. Vërtet, unë vinë nga Tropoje, jam vajzë Tropoje, por më shumë jam rritë në Dibër, se sa në Tropoj. Ata me bon gati dhe me nisën për madhët e koratët. Do recitoj ca vargje që i kam kushtuar Dibrës, më shumë bjeshkëve të korapit, sepse aty kam lanë dhe rinin time. I kam kushtuar shumë vargje, shumë poezi për Dibrën, me që shkruaj, por një ndërto është dhe kjo. Bjeshkë korapit i qova fjalë, mini skrushqit të prejsin në gram, të bëjmë bashkë dasmen e madhe, bëllë për colëm, dirte e hale. Nisim dasmen e qkymë të panin, të grishim dasëm fushën e malin, nëse bëjmë gramen e lotit, në kang vajtushme, heret që motit. E bëjmë dasmen lëndinat saj, edhe sot për cilët në vaj, e këndojnë zanat në përlivade, vajnë e kthejnë në kangë në dasma dibrane. Ja kthejnë grama zanin korabit, e kthejnë malin në melodi, ti ngrojnë vargjet e rapsodit, Aziz Ndreu, me qift të li. Qpo ushtojnë bjesht e korabit, digjoj zanin e Ari Vladit, në krye dridhet dibranit kësula,
kur këndon këngën Qelim Sula. Me zatambel shtatin i rriti, tu i këndu Shërif Dervishi. Në kompozime me çmime të para për parim të mqinit, kur s'jum dal fama. Më fali se kam emocionë, e madhe dasma në fushë të karapit, me artiste të kulturës e të artit, i qojmë ftesë për Zot Shtemalit, Dibranit madh, Edmond Zhulalit. Kush po ngjitet për pjetë gramës, me janë gjuë vajnë e nanës, kush i zbriti i jetë prej qili, Liri Racha me Zabi Byli. Në fushë të korabit, në lëndin të gramës, kur e ngjojnë zanin e nanës. Në melodi loti pushoj, Vera Laçi, kur këndoj. Hajt t'ja nisim dasmën tonë, në fushë të korabit, sofren t'a shtrojmë, për edhe sofres këng i jovaj, nuse e dhëndër lëndinat saj. Thret korabi, mlidhi bre bura, kur orë nusesh për dhëndër kësula, dasë mbafshi në korab e në gram, e vaj i kurbetit gjithmon qoftë kam. Faleminderit Dyam, shumë goja. Faleminderit. Ju përshëndes të gjithë me këmbaqe, me gjithë Dibranit, ku janë, aleman botës. Faleminderit edhe. Faleminderit juve. Lumë goja, lumë goja.
me sonte, vibra i jashtë zakonshme, ka qenë ata më e bukur buja që ne kemi bërë. E thon kjo shumë sinqerisht. E pa diskutueshme, e mrekullueshme, dhe jo pak po shumë në kuptimin e mirë të fjalës e lodhshme. Pse? Sepse ka shumë artist, ka shumë njerëz që duhet i komandosh, ka shumë miq që duhet të flasin dhe nuk del, jo kjo natë, po edhe 3 natë tjera për dibër nuk dalin. Fjala e lodhshme është në kuptimin e mirë të fjalës, nuk do t'ia maguptojnë. Pola pak dhe unë si Dibrant, me i guç pak. Si pak, sop, duket si profesor sop? Bujari. Ju Tiranësit, mos u kërune me Dibrant. Ja, nuk... Si sot nuk a qënë asë një herë e mbushur kjo sal, me kaj shumë pozitivitet, me kaj shumë energji, por ne nuk mund të ambyllim dot, pa qërshim ditort, të madhen zonjën Sare Poleshi. Knaqësi që t'kemi. Faleminderit. Knaqësi është dhe... Mja... Kam... Pështi thash edhe më përpara, unë vërtet kam shkuar në Sëndroboj. Po Dibrën se ke traftu kur? Po Dibrën kur nuk e kam harrua. Asnjë këngë Tropojane nuk e kam harrua? Kryet mrapa e kam bajt gjithmonë. Asnjë këngë prej Tropoje? Dhe pse Dibrën e kam shumë për zemër, jo se s'kam mujt me iknua këngë të Tropojës. Po kam bajton në Dibrës. I dua shumë Tropojant, për mu janë shumë të mimë, më kanë respektua, më kanë deshtë. Gjithë popullit Tropojës, jam shumë mirës dhe ndaj tyne. Shumë falem deri. Po Dibrën nuk e kam harrua kur. Re Dibrën nuk e kam harrua ty. O i zo goje lek me via. Po. Kënga... O i zo goje lek me via. Kënga e cila do të... Të cilën unë kam kënduar në festivalin e këngës e përpunuar popullore. Kur kam qenë një kurs për kanto, në 81-shin, me të madhe Naile Hoxha. E të përpunuar nga i madhi artisti popullit Qes Dadeja. Shumë mirë njëjë dhe shumë dhe shumë. Po ka marrë edhe një qmim të dytë. Ne duan të dhe gjithë shumë. Ay, qué pasó, che te mía, ay, qué pasó.
Faleminderit shumë e dashur që ishte sot me ne. Faleminderit zonjë, faleminderit. Faleminderit shumë, ju përshtesim, shumë faleminderit. Mrekulli, mrekulli, mrekulli me çajën në të vegjël. Kur e shikonim, kur u banitim, kjo konga ka qenë ajo konga që ty të boni, boni etalon. Etalon boni të muzikës. Mrekulli. Faleminderit çajë. Bujarë, ne nuk mund të ndajemi nga artistët sot, është e pa mundur të ndajemi. Dibra sonte ka një energji që po na thith të gjithëve, kështu që besoj që do t'ja u kërkojmë edhe një favor të fundit artistëve. Këtu ku jemi gjithë bashkë. A mundemi të këndojmë? Ashtu si që jemi? Gjithë bashkë. Hej, oj, redi në pasha, o, pa vjen ora. Kës vëku janë o madhe të di I vërës vëku janë o madhe të di vërës nga zemra të gjithëve. Faleminderit bendit tonë të mrekullueshëm. Faleminderit këtyre djemve dhe këtyre vajzave që sot na zgjuruan studion tonë. Faleminderit koleg artist, këngëtar dhe këngëtare. Faleminderit zoti Bujar. Faleminderit zoti Xhelil, zoti Baftiar dhe shat. Faleminderit i nderuar. Uroj masajnate Dibrës, të kemi ne të tjera shumë të bukura. Por prap me Dibrën, vazhdojmë vetëm me Dibrën, se më duket jeni shumë. Faleminderit, faleminderit. Faleminderit. Faleminderit që keni qëndruar me ne sot. Ne do të rikthehemi sërish fundjavën tjetër. Deri atëherë kaloni bukur, miropafshim.